Përshëndetje, marrim telefonatën e parë, urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Përshëndetje, Adi. Përshëndetje, përshëndetje. Ju dëgjojmë me vëmendje. Po? Zgjedhje në 2025-ën i merë Partia Socialiste PAP. Partia sepse Partia Demokratike është e përsarë në 2-3 grupe. Ta një opozita duhet, po jo ka qërën të mos përballet në zgjedhjet. Zgjedhjet janë çështje kryesore që majoranta, qofse bën gabime, qofse su opozita gati, po kjo është e përsarë. Në të tëra drejtimet dhe arsyeja është kjo që Po pra pa ndërprerë, për shumë në Tiranë, me ishë përmëndu Tiranën. Partia Socialiste ka lënë 3 drejtues për qarkun, paka shumë, Velies, Piropali, Manastiliu, PD, vetën Belind Këliqin. Si duket kjo garë? Dhe sa ndikues do tjenë, pletemi, në rezultat dhe për të afruar vota këta drejtuesit e qarqeve, nëse e keni një mendim? Tani unë kam besim sepse Erjo Velia e shumë i fuqishëm në Tiranë. Arsio sepse se ka bërë gjëra, do më thëmë, sidomos e shkollat njërë, se dje u hafë se unë banoj të në Tiranë, dhe arsio është që ka bërë përmjësimet të mëdhaja, të shkollat, të disa rrugë, ka probleme akoma në Tiranë, po ka mendimi që shumicën e deputetet e mërë Partia Socialiste, do më thëmë, aty të deputet që janë aty, 23-24 e fundit fare le temi të vëmë dorën në plag tek çështja e pensioneve. Edhe në këto takimet politike Kryeministri Rama edhe dhe deklaroj do bëjmë shmos që t'i rrisim, po diskutohet që bonusi fund vitit jetë pak më shumë se i që është dhënë vitit e kaluara, pra t'jetë më shumë se 50.000 lekë të vjetra. Bësh kjo indeksimi që mund vërtitet e 4.5%. Si e gjykoni, a mund të bënd e dhe duhet kështë bërë më shumë Partia Socialiste për pensionet, meritjet ndjeshme e tjere tjere, apo ka bëra i sa ka mundur? Si e gjykoni ju? Jam plotësisht me mendimin tënde që pensionet duhet bëjmë maksimumin, sidomos pensionet e ulta. Unë pensionist jam edhe vetë, jam edhe invalid, dhe arsyeja është që duhet të rriten të paktën maksimumin. Të di një pension me 100.000 lek ose 120.000 lek. Unë përshamu në zonën e Berat që ande na polisani jam, një kunata ime me 90.000 lek sot në pension. Duhet të bërë një rishikim i plot në përsajnë përket pensionin. Një kosisht edhe të qyteteve, se asi ne kemi punua në punë dhe dëshirë, që do mos në në zonat kimike, në Policanë edhe Gjetkë, duhet të rriten të shikojnë edhe mendje më të madhe në sigurime shëqërore. Jo sa për të kaluar radhën. Mirë, faleminderit. Faleminderit, të përshëndes e vonë në telefonatën edhe ditën barë juroj. Drejtuesit politikë në një qarqesh, po diskutojnë shumë gjëtë këtyre ditëve. Në fakt, për i zvërtetës, janë të rëndësishëm, ajsa që janë, po janë të rëndësishëm edhe në fushat, edhe jeshtë paga shumë figura kërësore e forësës politike në një qarkë të caktuar, pra cila partika për zjedhet më të duhur, si pas jush për PS, për PD.